Në muajin mars të këtij viti, pishina Taq Dafa nisi të nënshtrohej rikonstruksionit të plotë të saj. Me një fond prej 12 milion lekësh, bashkia e Durrësit bëri të mundur nisjen e punimeve për këtë aset publik të qytetit. Por ndonse punimet parashikohet të përfundonin pas 2 muajsh, jo vetëm që asgjë nuk është gati, por duket se ato po ecin me rritme jo të larta. Punimet në teren të fokusuara këtë mes koriku nga Adrianet Televizion tregojnë se ende pishina nuk është gati. Po kështu, vendi i qëndrimit të publikut për ndjekjen e garave të notit nuk janë gati pasi as tollat nuk janë vendosur. Në këtë pishinë për shumë vite me radhë janë stërvitur ekipet e moshave të ndryshme, por dhe notarët më të mirë dursak. Nga ana tjetër aty janë zhvilluar dhe kampionate noti ndërkombëtare dhe kombëtare. Sipas projektit, punimet e infrastrukturës së pishinës do të përqendroheshin tek baseni i saj, zona e startit, zona A dhe B, shkallët, kanali ujmbledhës jashtë saj, gjëtë të cilat ende nuk kanë përfunduar. Pishina ka një gjatësi prej 50 metra dhe një gjerësi prej 21 metra, me një thellësi që ndryshon nga 2 metra në anën veriore në 1.4 metra në anën jugore.